Erion të përshëndes. Fillimisht, si është gjendja e rreth 300 pacientëve të shtruar deri më tani? Po, Bruna, por para se të flasim për gjendjen, për shkak që është përditësuar në numra gjendja e pacientëve të shtrirë në klinikën universitare në Kosovë, ka një njoftim që sa po ka ardhë nga Ministria e Shëndetësisë. Aty thuhet që nga nesër, rezultatet dhe përditësimi situatës me COVID-19 do të ndodhë çdo ditë në orën 15. Pra, deri tash, në Kosovë, kryesisht rezultatet e të prekurve me COVID dhe numrat e tjerë janë publikuar në orët e vona të mbrëmjes, kryesisht pa një orë të caktuar, ndërsa sot Ministria njofton që nga nesër publikimi të dhënave me konferenca apo komunikata shtypi do të bëhet çdo ditë në orën 15. Duke thënë kështu po ashtu që edhe sot testimet që janë bërë nuk do të publikohen sonte, por do të lihen që nesër do të fillojë nga nesër konferencë për media, të gjitha të bëhen duke filluar nga nesër, por duke përfshir edhe shifrat e ditës së sotme. Po ashtu në këtë komunikat jepen detaje të përgjithshme, duke mos e lënë komplet në hije informacionin për publikun, në bazat e trasha se çfarë ka bërë sot Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike dhe gjendjen për klinika në Kosovë. Aty thuhet që gjatë ditës së sotme janë testuar rreth 100 mostra, por rezultatet e tyre do të publikohen gjatë ditës së nesërme. Po ashtu janë dhënë shifrat e të shtruarve në klinikat në qendrën klinike universitare dhe në 7 spitalet rajonale këtu në Kosovë, thuhet që janë 466 pacientë të shtrirë, ku nga ta 306 janë me COVID, ndërsa të tjerët janë duke pritur rezultatet që janë marrë gjatë ditës së sotme. Po ashtu, nga numri 306 pacientëve të shtrirë në klinikat universitare dhe spitalet rajonale, 4 pacient thuhet që janë me oksigjenatorapi, 217 pacient me oksigjenatorapi dhe 11 pacient janë në intubim. Por, nesër në orën 15 do t'japen detaje më të shumta rreth gjendjes së tyre, por edhe shtrirjen dhe numrin e ri të prekurve nga 400 testime që janë bërë gjatë ditës së sotme. Po, Erion, për sa i përket të testimeve anti-Covid edhe në laboratorët privat, apo merren në konsiderat nga qeveria Hoti që të lejohen? Sot, gjatë ditës së sotme, Ministri i Shëndetësisë Armand Zejmaj ka thonë që kanë nshkruar udhëzimin administrativ në Ministrinë e Shëndetësisë, me të cilin i hapë rrugë licencimit të klinikave private për të kryer testet serologjike. Tash kjo procedurë, sipas ministrit, formalisht ka nisur sot, por ai ka thonë që klinikat private shumë shpejt me një komision i cili do të formohet dhe do t'i mbikëqyrë, ato do të lejojë që këto klinika të bëjnë teste serologjike në Kosovë, por nuk ka një datë saktë për sa kohë do të mund të licencohen këto komuna dhe të nisë testi serologjik. Por po ashtu është edhe një informat tjetër që ka ardhë nga klinika infektive që sot po ashtu ka nisur punën edhe 50 punëtor të ri shëndetësor që janë punësuar së fundmi në klinikat në Kosovë dhe cilët i bashkohen ekipit për luftimin e pandemisë COVID-19. Përkaq edhe 12 masa të reja të cilat janë bërë me dije nga ana e qeverisë së Kosovës, kur do të zbatohen ato? Vendimi është marrë dje që i bie se masat kanë hyrë në fuqi që sot, por ka një paqartësi sa i përket masës për që bën maskën, vënjen e maskës në publik të obligueshme, jo vetëm në publik, por edhe në ambientet e institucioneve publike dhe atyre private. Këtu ka një skepticizëm dhe nuk është sqaruar ende shumë mirë nga qeveria e Kosovës apo Ministria e Shëndetësisë, se cila do të jetë gjoba për qytetarët të cilët nuk vën maskën kur dalin jashtë shtëpive të tyre. Pra, veç masave të tjera është bërë maska e detyrueshme, vënja asaj e detyrueshme në publik, por paqartësia ekziston tek gjoba e cila do të mund të shqiptohet nga inspektorati dhe policia që gjatë gjithë kohës, paktën këtu në Prishtinë, sa kam parë gjatë gjithë ditës sot, me kanë qenë në teren që kryesisht kanë udhëzuar qytetarët të bartin maska, por nuk është sqaruar kjo pjesa e se si do të ndëshkohen ata nëse nuk e bartin atë. Ekziston një rregull i veçantë
ekzistua një regull i veçant në ligjin për smundjet në gjitëse që ata personat të cilet janë pozitiv me COVID-19, pra janë të identifikuar pozitiv, ata ndëshkohen për shkak që mund të abartin infekcionin diku tjetër, por paqartësia ekziston të qytetarët të cilet nuk janë testuar ende dhe obligohen që të mbajnë maska. Por me sa kemi parë gjatë ditës pakte në sheshet kryesore të Prishtinës, shumica qytetarëve kanë qenë duke bartur maska në publik. Të falenderoj shumë Rion për raportimin e drejt për drejt nga Prishtina.